Haide. Dhe zotë Baba, le tani ishim nga zhvillimi më i fundit. Zotë Berisha la salën dhe ju akuzoi për shkeljet të kushtetutës në kushtet se si e keni sjell kandidaturën e Bajram Begës për votim. Kushtetuta është shumë e qartë, raporti përkatës i Komisionit të Çështjeve të Ligjeve, çështje ligjore e ka sqaruar. Unë mendoj që fantazmat gjithmonë kanë një problem me gjeografinë sepse nuk i përkasin në territori, lëvizin nëpër territore dhe po ashtu të thuash që kjo çështje ose të thuash që konsullata shqiptare në Istanbul nuk është tokë shqiptare, po është turke sipas Aliut. Është një lloj sikur ka thënë dikur që deti i Shqipërisë është i Greqisë, apo si dhe kjo historia e jurisdikcionit gjukatës Parisit për ta bërë gjukatë amerikane në pamundësi për të shkuar vetë në Amerikë. Kështu që për dikë që unë gjithmonë e mendoj disa herë nëse meriton të kthejmë përgjigje apo jo, besoj që çfarë thash më lart ka i ka gjitha përgjigjet brenda. Procesi është tërësisht kushtetues. E drejta për të zgjedhur në Republikën e Shqipërisë garantohet gjithkujt. Dhe natyrshëm që kuvendi i Shqipërisë sot ka pritur me seriozitet gjithë procedurën e nisur nga Ministria e Mbrojtjes, nga Kryeministri dhe më pas nga Presidenti i Republikës Ilir Meta. Kështu që nëse Sali Berisha është i kënaqur nga presidenti Ilir Meta dhe do të shojë presidentin Ilir Meta për kohën e mbetur në gjykatë kushtetuese ta provojë. Opozita, megjithatë deputetët e opozitës të partive të vogla opozitare thonë se është e padrejtë që sollet një emër kandidati për president pa konsultuar me ta. Ju kërkuat një proces konsultimi për kandidatura që nuk ekzistonin gjatë tre raundeve të para. Çfarë ju kushton të merrni pak kohë për ta bërë një gjë për kandidatin në raundin e katërt? Unë gjithë ky sekret i madh. Ne kemi thënë nuk ka as para është Partia Socialiste e Shqipërisë ka vendosur një standard në këtë proces, një proces i filluar këtu e 3 muaj më parë, i ndarë në dy faza. Një fazë ishte një dëshira jonë për të dialoguar me opozitën. Krijuam një standard që shpresoj të mbetet edhe në 2027 apo në 2032-shin, ku në tre raundet e para nëse majoranca nuk i ka numrat për të zgjedhur presidentin të drejtën për të propozuar ka opozita, në raundin e 4 ne kemi pasur dhe kemi të drejtën për të propozuar. Unë besoj që kemi pasur kontaktet me pjesë të caktuara të opozitës, kemi pasur edhe dëshirën për të dialoguar edhe me Partinë Demokratike, grupin e saj parlamentar, po ju dini që përpara se ne të vini me propozimin, grupi parlamentar i Partisë Demokratike shpalli bojkot. Dhe është shumë e rëndë, tejet e rëndë, që Partia Demokratike nuk ka mësuar asgjë nga gabimet e shkuarës. Bojkoti i kuvendit është fyerje në radhëpar për çdo qytetar shqiptar që 25 prill 2021 i ka dhënë votën Partisë Demokratike dhe deputetëve të saj. Të mos harrojë asnjë deputet që këtu është jo vetëm përfaqësues i partisë vet politike, po në radhë par është i përfaqësues i qytetarëve. Dhe duhet ta themi të gjithë, besoj që edhe një pjesë e madhe, shumë e madhe edhe ju mediave e keni thënë, ne po zgjedhim sot në kryet vendit një qytetar normal. Dhe e kemi thënë ditën e parë, mos harroni, duam t'i japim Shqipërisë një president normal të ndryshëm nga presidentin largim apo modelet të tjera dhe besoj që Shqipëria sot do të ketë pas pak momentesh presidentin e ri të zgjedhur dhe në mos gaboj 24 korrik presidenti i ri zgjedhur do të marrë detyrën. Zoti Baba, në orën 12 kur depozitohet kandidaturën, zoti Bega dijon se kishte gradën madhore general apo ishte ushtarak në lirinë. Tani e dini atë shprehjen që hedh ai një gur në lumë dhe të gjithë tjerë turren që të gjenë gurin. Duhet të ndajmë konceptin e propozimit nga koncepti i të zgjedhurit apo të emëruarit. Është e vërtetë që në kushtetutë parashikohet që
antarët dhe forcat armatosura nuk mund të zgjidhen ose të emrohen. Por kursesi nuk thot kushtetuta nuk mund propozohet. Në rast se në orën 16, Komisioni Çështje Ligjore do të konstatonte se nuk do të ekzistonte dekreti Presidentit të Republikës, pastaj kjo haj diskutim. Prandaj, besoj që jemi të gjithë qartë, tani juftoj që të ndjekim rezultatet e votimit dhe natyrshëm pastaj besoj që të gjithë ata që bojkotuan sot kuvendin e Shqipërisë, thjesht e vetëm përsëritën një gabim nga i cili Partia Demokratike për fat keq nuk po arrit të shkëputet. Ka bërë bojkote shpeshherë, edhe pse duhet ta themi që sot është hera e parë që në fillim të seancës, që nga viti 2002, opozita është prezente. Dhe themi drejtën, le të shohim të mirën e kësaj, që pas 20 vitesh, të paktën kemi një moment që me 103 deputet prezent në fillim të seancës, ky është një lajm i mirë reflektimi, do mësohen. Do kishte president konsensual gjithë bashkë. Unë mendoj që sot Zoti Baran Begaj është një kandidaturë deri në këtë moment konsensuale dhe është do jetë një president konsensual. Kjo për faktin se siç e tham që ditën e parë të procesit, Partia Socialiste e Shqipërisë nuk kërkon një president vetë, nuk propozoi një kandidat nga brenda vetes, nuk propozoi fakt një kandidat as nga politika dhe propozoi një qytetar të ndershëm të këtij vendi që i ka shërbyer, qoftë në pozicionin e mjekut, qoftë në atë të ushtarakut, me përpikmëri dhe me atë dashuri. Këto janë vlerat që duhet të përfaqësoj presidenti i Republikës dhe unë mendoj që Zoti Baran Begaj e përfaqëson tërësisht atë që ne kemi dashur dhe duam të ketë presidenti i Republikës, të ketë dashuri për atë dhëun, të ketë respekt për kushtetutën dhe institucionet dhe gjithë karriera e tij e ka dëshmuar këtë. Faleminderit.